Me dhjetra afgan, me tyre gra dhe fëmi janë detyruar të largohen nga shtëpitë e tyre pasi kryengritësi Taliban vijojnë të pushtojnë vendin. UNICEF bën me dije se mbi 400 mijë njerëz janë zhvendosur, ndërsa 18 milion të tjerë kanë nevojë për ndihmë. Militantët Taliban pushtuan edhe qytetin Ganzi, krye qytetin e nëntë krajnor, që ata kanë marrë nën kontroll brenda një jave. Inteligjenca amerikane tha se krye qyteti Kabul mund të bjerë në duart e kryengritësve brenda 90 ditëve. Shpetësia e përparimit të talebanve ka shkaktuar akuzat të shumë të ambi vendimin e presidentit Amerikan Joe Biden për të tërhequr trupat Amerikanë dhe për të lënë qeverin Afgane të luftoj vetëm. Kreu ishtë të pisë bardë dhe shprejur së nuk është shpenduar për vendimin, duke shtuar se forcat Amerikane janë siguruar që Afganistani nuk do të bëhet bazë për gjihadistët të huaj që kryen komplote kundër përendimit. Bisedimet me SHBA dhe talebaneve fillojnë në Afganistan, si pjesë e një përpjekje të fundit për të vendosur paqe në vend. Kjo është mbledhja më e madhe që nga fillimi i negociatave dy vite më parë me përfaqësues nga Bashkimi Evropian, Kina dhe Rusia. Ata pritet të, të kërcënojnë talebanët me një ndërprerje të lidhjeve diplomatike dhe ndihmë. Dy të treta Afganistanit tani më është në kontrollin e talebanëve. Shëbaa dhe NATO pas 20 vite shvendosën të përfundojnë misionin në Afganistan dhe në fund të muaj të rreqin të gjitha forcat ushtarake duke shtuar pasigurin në këtë rajon.